për shkak të ngjarjeve që ndodhin në janar, vetëm 2 muaj pas erdhi presidenti i ri në detyrë në Ekuador, për mediat ekuadoriane e fokusuan si asnjëherë tjetër kriminalitetin shqiptar dhe krimin organizuar shqiptar. Ati kishin ndodhur më përpara dhe vrasje të personazheve që vinin nga Shqipëria, atentate, arrestime, arratise nga burgu, por nuk ishin fokusuar kur në këtë nivel. Në momentin që u arratis kreu i kartelit më të madh ekuadorian nga burgu, i kartelit Los Soneros, Fito, me njëherë vëmendje u përqendrua tek shqiptarët. Sepse shqiptarët u etiketuan që kishin mbështetur ish presidentin e djath në Ekuadorit, ma dje kishin mbështetur dhe kishin financuar fushatën e tij elektorale. Me njëherë gjatë fushatës, sa ka filluar fushata elektorale në Ekuador, aty u vran 6 biznesmen. Mes tyre ishin biznesmen shumë të afërt me ish presidentin në detyrë. Dhe Lasso. Dhe nga hetimet dolën që biznesmenët të cilët u gjetën të vrarë në një plazh në Ekuador, të 6, kishin krijuar kompani dhe kishin bërë biznes me narkotrafikantë të ardhur nga Shqipëria. Dhe kjo i fokusoi shqiptarët. Pati në Ekuador në janar u vendos gjendje jashtëzakonshme dhe presidenti nxori ushtrinë në rrugë, sepse u sulmuan burgjet, kartelet kriminale vendase rezistuan. Dhe gjatë tyre zhvillimeve, ka patur një fokusim ndaj disa organizatave kriminale shqiptare dhe personazheve shumë të njohur shqiptar, të cilët ose kishin qëndruar për vite të tëra në Ekuador si biznesmen, ose kishin qenë aty si të dënuar, të arrestuar në burgje. Dhe ndër personazhet që më njëherë mbas ndryshimit të situatës në Ekuador lëvizën për aty, dhe u kapën ishte Gramoz Recepi, i cili u kap në Stamboll, pati hetime dhe është akoma një çështje shumë e nxehtë atje që e diek vazhdimisht media lokale, për biznesmen të tjerë, për narkotrafikant, por që janë si biznesmen në Ekuador. Dhe ditët e fundit ka ndodhur pikërisht kjo gjë. Autoritetet lokale në hetimet e tyre kanë zbuluar që shqiptarët nuk kanë qenë aty thjesht si ndërmjetës, midis karteleve lokale dhe linjave trafikut që sjellin kokainën në Europë, por kishin në qendruar në Ekuador, kishin krijuar lidhje shumë të qëndrueshme, kishin krijuar biznese, kompani të qëndrueshme dhe kishin investuar në Ekuador, duke krijuar asete dhe pasuri, të cilat i ka të paktën deri tani nga ato që kanë parë aty në hetimet, shkojnë diku tek ato që janë evidentuar deri tani, shkojnë diku tek rreth 200 milion dollar. Dollari është monedha kombëtare e Ekuadorit. Dhe hetimet vazhdojnë. Tani, fokusimi i shqiptarëve në fakt dhe dalja në skem, kaq shumë, është bërë në fakt edhe duket që është edhe pak e qëllimshme. Pse? Sepse shqiptarët në Ekuador nuk janë më të rëndësishëm se kartelet kolumbiane, se kartelet meksikane. Po. Pra, kolumbianët e sjellin kokainë. Si janë bërë këta më të rëndësishëm? Shqiptarët u ngritën në një hierarki, sepse për shkak të sasive të mëdha që po trafikonin, për shkak të atentateve dhe shqiptarëve që u vran atje, dhe për shkak të kapjeve të mëdha që po bëshin në Europë, dhe rezultoni që ata që kishin organizuar linjat e trafikut me tonelate të tëra kokaine, ishin shtetas shqiptar. Por deri tani autoritetet lokale nuk e dinin që shqiptarët kishin investuar atje. Madje ka ndodhur që janë vrar personazhe shumë të rëndësishme në botës krimit nga Shqipëria që jetonin në Ekuador dhe pasuritë e tyre që kanë qenë pasuri në disa 10 milion dollar kanë ngelur atje dhe nuk i kanë marrë dot, edhe pse kanë çuar njerëz atje për t'i kërkuar, për t'i sjell. Është e madhe. Do të thotë që aty, edhe aty nuk kanë shkuar thjesht siç tha Zoti Seamini pak më parë, pra si njerëz që kanë dashur thjesht të bëjnë një interlokutorin, por e kanë marrë një mjedis të përshtatshëm për ta, janë instaluar aty, kanë krijuar linjat që ndryshme, kanë krijuar bizneset që ndryshme. Zoti Hoxha, ajo qartë po. Ato shërbenin për trafikun e kokainës. Nga që në vendet si Yni dhe si Ekuadori dhe vendet tjerë, në fushatat elektorale, një pjesë mirë fushatat elektorale, i bëjnë këta lloj njerëzish. Atje marrin pjesë fushatat elektorale, kanë fuqi, japin, mbledhin vota, apo s'mbledhin këta njerëz tani atje se? Ati nuk kanë ndikuar nga ajo që ka dalë deri tani. Nuk kanë ndikuar tek mbledhja e votave. Nuk kanë ndikuar. Se s'kam dalë për të mbledhur vota, por kanë ndikuar te financimi i fushatës. Po, nga votat që
nga hetimet ka rezultuar që ish presidenti i Djat Laso, gjatë fushatës elektorale, është ndihmuar nga disa organizata shqiptare dhe bëhet fjalë për një pagesë që shkon në 3 milion dollar dhe një pagesë tjetër që është në 2 milion dollar. Por ish presidenti atje ka qenë ka një histori të gjatë, ai ka qenë 23 vjet CEO banke. Familja ti është aksionere një nga banka më të rëndësishme në Ekuador dhe lidhja midis shqiptarëve dhe ati si CEO banke ka qenë pikërisht për faktin se shqiptarët bënin dërgesa të mëdha parash me të cilat shlyeshin ngarkesat e kokainës që niseshin nga Ekuadori drejt Shqipërisë. Edhe kjo është një gjë e cila është konstatuar, ka prova, është në hetimet se hetimet presidenti që është në detyrë tani i ka motivuar prokurorët që ta hetojnë të edhe këtë linjë të trafikut me idenë që ta godasin krimin organizuar shqiptar. Po tani ka dhe një problem tjetër aty që disa nga bosët shqiptar që vepronin dhe jetojnë në Ekuador për shkak lidhje të larta me u larguan nga për në Evropë dhe në Dubai. Pse shkojnë këta tani aty? Nuk janë rehat si. Çfarë ka ndodhur aktualisht? Shikoj, në rast se kur ata janë njoftuar, se një pjesë e tyre janë njoftuar para se ndryrinin autoritetet lokale. Ta e kanë ikur. Pra, fakti që ata janë njoftuar përpara do thotë që ata kanë pasur lidhje shumë të forta dhe janë vënë dini që do ketë një operacion pra që do synojë arrestimin e tyre. Dhe kjo ka krijuar mundësinë që ata të ikin nga Ekuadori. Patjetër që vendi tjetër ku do vendosen janë Emiratet e Bashkuara, Dubai kryesisht, sepse sasitë e mëdha të parave që kanë fituar atje në Dubai të kryojnë lehtësira mjaft të mëdha fiskale për t'i futur, së pari, edhe për t'i vënë punë. Së dyti, ata nuk kanë dashur t'i ndërpresin operacionet të tyre, por kanë dashur t'i ndryshojnë format dhe metodat me cilat ata organizojnë trafiku në kokainës. Por momentin, ka një zvoglim të sasive të kokainës që vinë drejtë Europës, por kjo duket e qëllimshme, sepse ka disa muaj që vazhdojnë kjo histori, dhe çmimi në treg është rritur me 6.000 euro për kilogram, mbas një kohë shumë të gjatë që çmimi i kokainës po binte dhe kishte rënë ndjeshëm. Pra ndërprerja e operacioneve të trafikut kokainës nuk ka ardhur vetëm prej operacioneve policore dhe kapjeve në sasi të mëdha, por edhe sepse kartelet prodhuese duan që të ngrenë çmimin në treg produktit. Dhe çka kanë bërë? Kanë kufizuar sasinë. Nëse kujton ne nxorëm para rreth një muaji që u kap një nga bosë më të mëdhenjë të Brazilit, i cili njihej balena e kokainës, dhe krau i djathtë i tij ishte po ashtu një shqiptar. U bë një operacion tjetër në Kolumbi dhe u kap një narkotrafikant shumë i rëndësishëm, drejtues karteli, dhe bashkë me të u kap dhe një shtetas shqiptar nga Vlora. Pra, gjithmonë çuditërisht pranë këtyre të narkotrafikantëve të mëdhenj lokal, gjithmonë gjendet edhe një shtetas shqiptar që duket e çuditshme si arrin në këto nivele, pra të shkojnë deri sa të bëhen njerëz të rëndësishëm pranë drejtuesve të karteleve lokale, kur e dim që egërësia e karteleve të amerikanëve latinë është jashtëzakonisht e madhe dhe ata rrezikojnë shumë që të humbësh jetën dhe të godasin. Megjithatë, zhvendosja në Europë, do të kemi një gjë parasysh që bosët më të mëdhenj të grupeve shqiptare nuk rrinë në Amerikën Latinë, sepse është e rrezikshme atje dhe mund të ekspozohen. Ata gjithmonë përpiqen të dërgojnë emisar. Por një pjesë atyre që kanë shkuar herët të vendosur aty si emisar, janë fuqizuar dhe kanë krijuar linjat e veta dhe ata kanë arritur në nivele të larta. Një pjesë e këtyre që nuk janë të ekspozuar edhe nga hetimet e fundit në Ekuador, me sa di unë janë duke qëndruar ende në Amerikën Latine, mund të kenë lëvizur nga Ekuadori në Kolumbi, që është vend prodhues, në Bolivi, që është vend prodhues, dhe në Brazil, që është një vend i rëndësishëm transporti. Por, thash gjithmonë, jemi në hetime dhe operacione që bënë në agjensit ndërkombëtare të trafikut kokainës, kryesisht është DEA amerikane dhe antimafia italiane. Këto për Shqipërinë duken akoma si ai dokumentari italian, i që ndodhë larg nesh, ne kemi tjera halle këtu brënda, dhe këto ne i marim vesh vetëm kur bëtë në operacion nërkomtar dhe arrestohet në njëri në përqytet. Si në të rëndomë për gjitha njëjët që ju ndene.